Kynën shkrim ka vlerën e hiq më pak se 1 milion e 800.000 euro. Përmes këtyre të hollave që u ndan nga Agjencia Austriake për Zhvillim, të cilave ushtohen edhe 200.000 të Ministrisë së Arsimit, do të përdoren për shkencë. Fondi prej 2 milion eurove është dedikuar për mbështetje të hulumtimeve shkencore të studentëve të UP-s. Projekti Heras do të thotë që arsimi i lartë, hulumtimi e shkencat e aplikuara ndërlidhen me rëndësinë e tregut të punës. Ne jemi të lumtur të bashkëpunojmë me sistemin e arsimit të lartë. Çdo gjë ka të bëjë me bashkëpunimin. Me këtë marrëveshje, sipas të parit të arsimit në Kosovë, shoqëria e Bytyçit do të plotësohet një mangësi që shteti më i ri në Evropë kishte. Na jep mundësi që të përkrahen studentët tanë në pjesën e doktoraturës dhe në pjesën e specializimit postdoktoraturës dhe po ashtu në fushën më të rëndësishme që ne çalojmë si shtet në pjesën e hulumtimeve. E edhe pse Austria ishte ajo që ndau pjesën më të madhe të mjeteve financiare, përfaqësuesit e saj thanë se rëndësitë e madhe në arritjen e kësaj ujdie pati edhe gatishmëria e mashtit për bashkëpunim.